Kështu që as frika s'i gjen fare. Koordinatori për denoncimet në Partinë Demokratike Ervin Saljani ka qenë në Xhar të Sarandës, ku ka denoncuar korrupsionin me ankandin për tokat. Nga dy shoqatat pjesëmarrëse, ajo e banorëve dhe ajo e kryetarit të komunës Dimokote, doli fituese kjo e fundit, ndonse fermerët ofruan më shumë. Ngjarja ka një vit që vazhdon. Fshat ajo tokë ishte fshati i Xhar. Do të marrë Dimokotja. Në tokë kishës tani që ishte 8 hektare mbjell të dije fshati i Xhar, neve nuk e kemi vënë atë në ankand. Sepse nuk na takon të marrim tokën e kishës, ai ka të mbjell. Ose ai zotëria, shokullima, e ka vënë për të marrë atë tokë atje. Vëmë në komisariat, na tha që do vi kryetari, kryeministri në profesor Mandarinë, ma nuk keni për diskutuar atë herë, thjeshta se për nesër do keni probleme më pas. Skandalet korruptive të qeverisë nuk kanë fund dhe nuk njohin territor, vlersoi Saljani pas bisedës me banorët e Xharrës. Sipas tij, pas shoqatës fituese të ankandit për tokën organizuar nga Ministria e Bujqësisë, qëndron dyshja Rama Kokdhima. Fituese nuk shpallet shoqata e fermerëve, që ka dy fishe ofertën më të lartë, po fitues shpallet dhe dokumentacion të rregullt. Por fitues shpallet shoqata tjetër e cila ka çmimin dy fish më të ulët, por ka një avantazh sepse është e lidhur me oligarkinë, është e lidhur me dyshen Rama Kokdhima dhe me kryetarin e komunës tu, që është oligarku i tyre lokal. Sot në fshatin Xhar mbahet festa e përvitshme e mandarinës, e kthyer në traditë për zonën. Rrepër pia pak i dënjuar se pari duhet të thosha në fshat isha pavarësisht që kontradiktave kemi me kryetarin e komunës për problemet e tokave të bukit. Nuk ju kanë ftuar për shkak se ju kanë vjedhur pronat, nuk ju kanë dhënë pronat. Po, e vetmja arsye është kjo. Kjo është ashtu, apo jo?